Bordi I drejtorëve të Bankës Botërore ka mirëpritur progresin e Shqipërisë në muajt e fundit në implementimin e reformave makrofiskale dhe strukturore dhe vlerëson angazhimin e thellë të qeverisë në mbështetje të këtyre reformave që do të duhet të ishin nisur kohë më parë. Ky vërtet është një lajm shumë I mirë në shumë drejtime për ekonominë dhe për qytetarët shqiptarë. Së pari, sepse këto fonde ofrohen me interesa tepër të vogla në mbështetje të zhvillimit dhe të arritjeve të deritanishme. 1.2 miliard dollar hua nga Banka Botërore do të mundsojnë avancimin e reformave dhe të masave që po merren nga qeveria në mbështetje të zhvillimit të qëndrueshëm dhe të modelit të ri ekonomik. Së dyti, huaja do të mbështetet mbi ecurin e reformave, pra është një garanci shtesë për të gjithë qytetarët shqiptarë se do të vazhdohet intensivisht në rrugën e nisur të reformave, për të sjellë një model funksional ekonomik në rrugën pa kompromis të reformave në shërbim të qytetarëve dhe të sundimit të ligjit.